të hënën që kaloi revolucioni demokratik, filloi mosbindjen civile e cila do të flake diramen në koshin e plerave të historisë një lloj si etrit e tij. Edi Rama do t'i kujtoj një moment me 20 shkurt të vitit 91 është evakuar me autoblin të shtris nga Ramizalia bashku me familje dhe njërës të tjerë dhe është dërguar Zallëherr. Tani Edi Rama nuk ka Zallëherr më për ty. Asë në Surel nuk do të mund të rish. Të garantoj që kjo qadër shumë shpejt do të krej ty nga jo zyrë. Do të t'ja vendin që meriton.